Edhe rasti Kiçina, edhe rasti Drenica 1, edhe rasti Drenica 2, ne po të akordohem që se paku në aspektin profesional dhe juridik nuk kanë prova materiale, nuk kanë bazë, nuk kanë dëshmi për të dënu asë rasin Kiçina, asë rasin Drenica. Pra këtë nuk e më shef kërkush, asë prokurorët e rasit par, asë prokurorët e rasit dytë e lema gjukacit. Së të qëtë vendimet janë katastrofale, njerëzit janë burgë, shesa vite, 15 vite e rasit Kiçina, para me ndojni, nesit me dalë dikush dhe me thonë arsimit, burimit dhe atë të janë, na falni se pasim nga bu. Kush jo këthen atyne moshën e rinis që e kanë kaluat anë du bravë. Por du thëme gjë, kur tjetra për bashkët? E dyja seancëve të thirura, po ndojë, jo rasisht këtë dyja. Të dyja këtë seancë i ka thirë majoranca. Të dyja këtë debate i ka thirë majoranca.